Prostati, shenjat dhe trajtimi. Prostati është një sëmundje infektimi të gjendrës së prostatës që prek rreth 38% të burrave të moshës seksualisht aktive. Nuk duhet ta ngatrojmë prostatin me prostatën e zmadhuar. Prostati nuk çon në kancer të prostatës. Shkaktarët e sëmundjes janë ende objekt studimi, por dihet me saktësi se janë infeksionet bakteriale ato që janë përgjegjëse për disa tipe të prostatës. Faktorë të tjerë që ndikojnë në shfaqjen e prostatit janë ulja e imunitetit, stresi dhe traumat lokale. Disa nga shenjat e sëmundjes janë: dhimbjet. Janë karakteristike në infeksionet e prostatës. Dhimbje në një apo dhe në të dy testikujt. Ndjenjë rëndese në zorun perineale. Dhimbje rrezkofshëve. Djegje në majën e uretrës, gjatë dhe pas urinimit. Dhimbje në pjesën e poshtme të barkut me ndjenjën e zbrazjes jo të plotë urinës. Kozgjatje e sëmundjes bën pjesën më të madhe të pacientëve të kenë gjendje ankthi, po ashtu ata kanë një ulje të dëshirës seksuale, ereksion të dobësuar, mund të kenë shenja gjaku në spermë dhe ejakulacion të hershëm, çrregullime urinare. Mund të jetë prezente edhe tek të sëmurët hipertrofi benigne të prostatës, po ashtu edhe tek të sëmurët që vuajnë nga prostati. Diferenca është se kjo shenjë është më e vonshme dhe më e njëhershme tek të sëmurët me prostatis. Mund të ketë ndërhyrje gjatë aktit urinimit, urinim të shpesht me sasi të pakët urine, ndjenja të shpeshta urinimi gjatë natës, ndjenja e zbrazjes jo të plotë të fshikzës së urinës, pa mundësi riprodhuese. Pacientët që vuajnë për një kohë të gjatë nga ky grup simptomash, zakonisht arrin edhe një ulje të aftësisë riprodhuese. Prostati bakterial akut. Prostati bakterial akut fillon me njëherë me temperaturë të lartë për disa ditë me dhimbje perineale, me dhimbje mesi dhe me çrregullime të rënda urinare.